dy shtetet fqinje, Maqedonia dhe Mali I Zi, kanë dhënë sinjale të forta se tashmë është çështje orësh se kur do ta marrin vendimin e tyre për ta njohur pavarësinë e Kosovës. Kryeministri kosovar Hashim Thaçi duket se është në dieni për këtë, por ai nuk dëshiron të flasë përpara se gjithçka të jetë zyrtare. Pas një takimi që pati me shefin e ri të OSBE-s, kryeministri tha se nuk i takon Prishtinës që të shpallë vendimin e vendeve fqinje. Nuk nga takon neve që të morëm, o të proklamojmë vendimet e vendeve tjera për njëve në Kosovës, shteti pavarë dhe sovran. Ne duhet të respektojmë raportet tona të bashkëpunimit dhe konfirmimeve të ndërsjela për vendimet që do të ndërmarim vendet jenë raport me Kosovë dhe mirë kuptimi që do të rego Kosovë dhe falenderimi për njoje, por njoje të reja do të ndodhin në tarët në shumë të afër, njoje të cilat do të jenë kontribuese për paqen, stabilitetin dhe bashkëpunimin edhe në rajon që do të jenë në tarët me një të largët edhe për të mirë në vetë servisë. Njohja e Kosovës nga Maqedonia dhe Mali I Zi konsiderohet si shumë e rëndësishme, pasi që vendimi tyre mund të nxitë edhe njohje tjera.